qata e brigadës e, një të ratet për mes institucionove të Republikës Kosovës, aktualisht për mes e, presidentës, presidentës. O, për, ma herët ka qenë për mes Krujë Ministri kështu më ratë. Por, Zotë Mazreku, e veçan të rekoj, është se e, ka një botim. Qëka përmban kjo? Jo, botim nuk ka, është? planifikohet, kjo është një farloj faze filestare e pregaditis ose publikim një dokumenti që planifikohet vitin e arshëm në përvjetorin 25 të publikohet dali me dhona statistika për shumë gjëra. duke mm -hmm. filluar nga ushtarët statusi tyre pasaj gjendja e tyre, shkollimi e kështu më ratë, pasaj të plagosru e të formës. Kini nëjë dënë dheri tani që mund të na prezentoni? Ose po, qyre... po, une personalisht pa. kam pas për dhe tyre që të pregadis dënët për dëshmorët e kosharës, për 113 dëshmorët, në disa statistika që faktin në publiku këtë formë për hertë për herë të parë. Dhe shta të tregoj që sot përveç që është këj kë, kë eveniment ka qenë është edhe dita dhë e dëshmorve dhë të kosharës, një më të është do të organizimi është edhe i organizuar për ndër të ditës të kosharës. së dëshmorëve të kusharës. Zoj Mazreku, të këthejmë i pak tek Agime Ramadani, kjo figur që thuajse o e simbolizon edhe gjithë betejen e kosharës, një më djetë pril i shenon edhe rënjën e ti. Të ndalim i pak të flasim për figurën, me qenëse koha është pak e kufizuar, do Zoj Mazreku, si e për kufizoni gjithë dhe primtarin u sharake dhe komtare të agime Ramatani? Unë personalisht më të flasë vetëm për vojën ti me, me komandant të agimin. Fakt, ne ju kam bashka gjithë të informacioni në ka fundi dikon rrëth datës 20 diqka mars të natë në dhe dheri me 10 prill. Kjo ka qenë para betes, ndërsa bashkarisht me agimin, kemi qenë grupi Forca Komando Delta, se bashku me Anton Quni si komandant, kemi qenë e thyrë një kufirët bashkarisht, do të dhe, dhe datën 90-10 kemi qenë bashkarisht, ndërsa datën 10 jemi nda dhe, dhe datën 11 ne kemi vazhdu një drejtim tjetër, ndërsa komandant agimi ka vazhdu një drejtimin tjetër. Do të ndalim të kërënja e, e agimi Ramadanit, por cili ishte roli ti, sidomos me datën 9 prill, pra të ati operacioni që kishte qëllim shpërtimin e kufirit shqiptar o shqiptar. Cili ishte roli i ti dhe paga shumë cili ishte koordinimi që bënd, bënd e të njësi e u shtëri shqiptarët Kosovës për dëpërtuar në datë brenda kufirë Kosovës. Shqo, nuk është e momentit e, sulmi me non prill, sepse ka janë disa përgaditje para prake, para, para filimi, do të përgaditje u në aspetin psikofizik, përdërim në armatimit, pas ta e është bërë një plan konkret prej kësha me qujtë ekspertve u shtarakve të si janë komandant Agimi Rustem Berisha si komandant i brigadës, pastaj Anton Quni si ish komandant i delta dhe pas edhe shef i shtabit të grupit operativ fillimisht mas vrasis e Agimi dhe prorëve tjerë si Musa Gjakova, Skendera Sanjekaj, Salis Qeku, që është mm -hmm. ndër figurat kyqe të, të saj. Dhe 9 prillit, dhe të është një datë, cilja fakt është pas gjitha këtyre përgaditjeve, 9 prilli ka qenë në mëngjes, dikun kem fillu e, sulmin, se cili grup i caktuar ka pas dhe tyret e, e, konkrete. Unë kam pas fatin që t'jem me 9 prili, t'jem së bosh me, me, me grupin e ushtarët Forca Komando Delta, agimi me grupin e ushtarëve të vetë, e kemi pas për dhe tyret që fakt të utojmë 3-4 orë dhe t'jemi në prapa vi, në prapa